Në një studim të kohëve të fundit, studiuesit pyetën njerëz se jetoi në shoqëri të varfra dhe të vogla për kënaqësinë që marrin nga jeta. Rezultatet zbuluan se kanë të njëjtë me ato të njerëzve që jetojnë në vendet më të pasura. Një arsye mundshme pse gëzimet e thjeshta si ndërveprimi shoqëror dhe jeta në natyrë luajnë një rol të jashtëzakonshëm në kënaqësinë që marrin nga jeta komunitetet e vogla, është se shumë prej këtyre shoqërive nuk fitojnë para me tepri. Melanezët që jetojnë në rajonet Roviana dhe Gizo të ishujve Solomon janë një nga popujt më të varfër në botë. Ata kanë një mënyrë jetese ku i plotësojnë nevojat e tyre me përshkim dhe bujqësi. Her pas here, shesin mallrat e tyre në tregun lokal për të bler ushqime të përpunuara ose për të paguar tarifat e shkollimit të fëmijëve. Lukset e jetës moderne, telefonat, interneti, TV, janë të vështira për të gjetur. Por pavarësisht kësaj ekzistence të thjesht, nga pikpamja materiale, melanezët shprehen se janë më të kënaqur nga jeta sesa banorët e Finlandës dhe Danimarkës, të cilët zënë rregullisht titujt të mëdhej të gazetave si popujt më të lumtur në botë. Një nga gjetjet më interesante në studimin e lumturisë është lidhja midis të ardhurave, pasurisë dhe kënaqësisë nga jeta. Sa më shumë para të ketë dikush, aq më i kënaqur priret që të jetë. Sa më i pasur një vend, aq më të lumtur qytetarët e tij. Por siç po mësojmë, sot shkencëtarët disa popuje sfidojnë këtë tendencë. Popujt shpesh indigjen që jetojnë në komunitetet e vogla dhe të izoluara priren që të jenë po ashtë të kënaqur me jetën e tyre sa njerëzit që jetojnë në vendet më të pasura. Antropologët përëndimor që kanë vizituar komunitetet e vogla kanë zbuluar se në përgjithësi këta njerëz marrë një kënaqësi të madhe nga aktivitetet e thjeshta si dëgjimi muzikës, shëtitjet ose thjesht relaksimi. Marrëdhëniet me miqtë dhe familjen si dhe socializimi sjellin gjithashtu shumë gëzim. Antarët e komunitetit gjithashtu prirën të vlerësojnë shumë kalimin e kohës në natyrë. Studimet e shumë të tregojnë se të qenit jashtë në habitatet e paprekura nga zhvillimi përmirëson humorin, shëndetin dhe mirëqenjen e përgjithshme. Konkluzioni si pas zbatuesve të këtij studimi është se kënaqësia nga jeta nuk kërkon norma të larta të konsumit të gjërave materiale, të lidhura përgjithsisht me të ardhurat e larta monetare. Pasi plotësojmë nevojat themelore si njerëz, si strehimi, ushqimi dhe siguria, gëzimin mund ta gjejmë tek njerëzit dhe vendet përreth nesh. Paraja nuk mund ta blej lumturinë.